këtë butësi, këtë solidaritet të bashkëpunim e gjeje edhe mes të parit muslimanve dhe të më të thjesht që ndoshtë asë njifte askush. Kuro bë prisi besimtarve, Omeri, radiallahu anhu, të gjithë e dima të që aji në përgjithsi natën nuk rrinë të në shtëpi, por mërë të shoqyru si të dhe dilte. Shkonte, të shifte, qëfar bë njerëzit, qëfar halë shka njerëzit, se aty duke njerëzit që kanë halë që kanë probleme, dhe pa thë duke esu rrugës pa një zjarë, dhe pa një grua me disa fmi, u afrua dhe tha, selamu alejkum o banor të dritës, nuk i tha banor të zjarit, nuk, nuk i tha o njerëzit të zjarit, sepse njerëzit të zjarit, zotë i në arruet, janë gjehen në mlit, po o njerëz të dritës, aleikum selam, ja, ja këthehu ajo grua. Tha, a mjep leje të afrohem, të flasë, nëse vjen me hajrë afrohu, nëse nuk s'jel hajrë, tha më rri largë, nuk e din të ajo se kushë është kjoj personë. Tha, a bënd të të pyës se kush janë këta dhe qëfar kam, se qajnë, tha janë e mi, qajnë nga uria, nuk kanë qëfar të hanë. Tha, po qëfar ke vendosur në bjat zjarë? Kam vendosur një enë me ujë, tha, bëj si kur po gatuaj diçka me shprejë si ata ti zëjgjumi e të flenë se nuk kam qëfar të japë. Por tha, zoti në shala i vjen haku të ati prisit besimtarve, Omeri tha, se spyët për ne. E tha, po ku e di Omeri prisi besimtarve, ku e din a i halin tënë dhe problemin tënë, tha, a i ka marë përsi për barën tonë, a i duhet a di halin tonë. Atëherë, Omer Vrë Khattabi, radi Allahu Anhu, i tha shëqëru, si tha, shpet këthehemi, u këthyen, morë një thes me mil, apo një sasi mil, i pak vaj, edhe i tha, mangarkon shpin, i tha shërbetorit, shëqëru, si vetë, o prisi besimtarve, atë e mbajunë, ju këthi o dhe i tha, po gjunafën tim do të amashti ditën e kiametit. Nga rko e tha në, shpin, në shpinën tim e u këthi e më përse të ka jo grua, i solën mjelin, fëllojt gatuaj o meri, tha që thot sh nga që ishte, kështë e mjekërën e dendur, i hynte, i dilte, tymi prej mjekërë, thot duke fry, dhe nga ditë diti zjarën, bori gati u shqimin, ja adhaf mive, ata hangrën, filluan të qeshin e të lozin me njëri tjetrin, ajo i tha, Po ty tha pas ka lezet me qenë prisi besimtarve, jo omer në khattabi. Ty pas ke qenë për të punë, jo a i tjetëri. I tha, o motër, mos folë shumë keqë për të, se ndoshta nëse vjenë ndonjë ditë, të vizitosh prisin e besimtarve, omerin, bova bo va kim shef dhe mua afer ti. prandaj mos, mos e shaj shumë atë. U tërhojsh të të omeri, thot e të filloj të qaj i pregzimi, thashqyqyr që Zotin ma dha mundësin, që ato lot që fmi dërdnin, nga pangronëmja, tashmë i shikoj duke qeshur, tashmë son të të pakten mund të flejë rahat. To lëj ndjenjash, kjo lëj sinceriteti që ka qenë me styre, kjo ka qenë sekreti më e matë, vlezër dhe motra, që zoti këtyre njëzde, që s'kam pas shumë mundësi, këta njërez me të vërtet i lartësoj në dynja dhe nahiret.